Ka ardhur koha të kryesh marrëdhënie. Antonella i përgjigjet Cindit, flak për flak. Cindy ju kthye keq Antonelës pasi kjo e fundit e ironizoi gjatë takimit që bëri me Gelianin. Antonella kujtoi momentin kur Cindy tha Gelianit se donte ta puthte, por ajo nuk e lejoi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pas tumbave që Cindy nxorri në Instagram, as përgjigje Antonelës nuk ka vonuar. Ajo i ka rikujtuar Cindy deklaratën e saj për virgjërinë dhe shprehet se ajo do të marrë vëmendje në realitet. Antonella shprehet se Cindy po përdor armët më të ulta ashtu siç bën zakonisht. Alo, ju flet Shkodra, majtë Marsha. Me që nuk të piu ujë virgjëria, Bukureshti dhe ofendimet që me demek të preken tan fisin, po kërkon vëmendje nga unë. Nuk është faj, jam ma e zemër që më përcollën si diva e si kërciti njeriu për largimin tat që e kishte ëndërruar si Cinderella. Deri në dyllmet, po fmi jot është pas dyllmetës. Unë jam vetja, ashtu më luhatet humori e nuk më instrukton njeri, por zilia është smundje, të kalume. Edhe tag po të bëj se telefonatës nuk ju përgjigjem. Përshëndetje, unë jam Cindy, jam i virgjër, më jepni një medalje. 5 minuta më vonë. Shiko se nuk dua të më përmendë njëri virgjërin sepse unë jam shumë e më shumë se një vajzë virgjër. 5 minuta më vonë, s'jam si ti, që shitem për një kafe. Cindy po e ul veten të përdor armët më të ulta, siç bën ti zakonisht. Por mendoj se ka ardhur koha të kryesh edhe ti marrëdhënie, kështu kuron edhe shëndetin mendor, por edhe atë emocional. Thank you.